Sekretet e erreta që Kim Jong nuk do që ju t'i dini. Një nga miliarderet me të frikshëm në botë. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Mirë se erdhe në vendin ku milioneret ardhshëm vinë për t'u informuar. Gati për të parë jetën e një prej liderve më të fuqishëm dhe më të frikshëm në botë? Po flasim për liderin suprem të Koresë së Veriut Kim Jong-un pasi baba i tij vdiq në vitin 2012 ai zuri vendin e tij si kreu i shtetit dhe ka sunduar me grusht të hekur pasi Korea e Veriut është një shtet i njohur komunist që vepron shumë çuditshëm dhe me kufizime të mëdha. Nuk dihen shumë të vërteta për vendin apo për liderët e tij, sepse ata kontrollojnë të gjitha informacionet. Për shembull, viti i lindjes së Kim është ende i diskutueshëm sepse ka burime të ndryshme që citojnë vite të ndryshme. Kështu që ai është 37 ose 38 vjeç, ai e mban jetën e tij dhe vendin e tij shumë privat dhe kjo i bën të gjithë të tjerët edhe më kurioz. Ai ka mbaruar studimet në Zvicër, kështu që kultura perëndimore nuk është as e çuditshme për të, dhe ne gjithashtu e dimë se ai shijon gjërat luksoze.